Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin u shfaq papritur në kryeqytetin Ukrainas këtë të hënë. Ai mbriti me tren nga Polonia dhe në një postim në rrjetin X shkruan se ndodhet në Kiev për të dhënë një mesazh të rëndësishëm. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë të qëndrojnë me Ukrainën në luftën e tyre për liri kundër agresionit rus. Kjo vizit vjen pak para konferencës së përbashkët të industrisë ushtarake Ukrainë-SBA në Washington në 6 dhe 7 dhjetor me qëllim rritjen e prodhimit vendas të armëve të Ukrainës. Deri më sot Ukraina ka marrë më shumë se 44 miliard dollar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe më shumë se 35 miliard dollar nga aleatët. Japonia planifikon të japë 160 milion euro për projekte të rimëkëmbjes. Ushtria Ukrainase njofton se ajo ka shtyr forcat ruse nga kufiri 8 km në brigjet e lumit Dnipro. Lufta po i afrohet fundit të vitit të dytë dhe ushtria Ukrainës ka nevojë për më shumë njerëz për ta mbajtur atë në këmbë. Lufta nuk është një film dhe nuk mund të përfundojë shpejt sa do të donim, ka thënë presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky gjatë një takimi me CEO-n e Fox Corporation. Moska paralajmëron Helsinkin pas mbylljes nga Finlanda të 4 pikave të kalimit kufitar me Rusinë për të ndalur fluksin azilkërkuesve, duke thënë se kjo do t'i kthehet në bumerang. Kremlini po përballet me perspektivën e një ndalimi të Bashkimit Evropian për importet e diamanteve ruse, dhe Peskov ka thënë se sanksionet e Bashkimit Evropian pritet të kenë një efekt bumerang po ashtu për vendet që i zbatuan ato. Rusia është prodhuesi më i madh në botë diamanteve të papërpunuara për ngavëllimi. Peskov u tha gazetarëve se një veprim i tillë ishte parashikuar prej tyre kohë më parë, por ky vendim ka të ngjarë të rezultojë në të kundërt.